Mirëmbrëma të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Krishti u ngjall. Ai vërtet u ngjall. Ju ftojmë në këto momente që të lusim së bashku mbrëmësorën e së djeles së ngjalljes së Zotit ton Jezu Krishtit. O hyjmë e janëndim. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Ndark të qengjit para folës, të bardh e me robë shpëtimi, pasi u shfaq deti i kuq, ti këndojmë Krishtit kryeprinc. Trupi ti i krejt i shenjt, në altar të kryqit i flijuar, duke shijuar dhe gjakun, ne në Zotin për të jetuar. Mbrojtur në mbrëmje të Pashkës, nga engjëlli i shfarosjes, u çliruam nga zgjedha e faraonit të egër. Tash Pashka jonë është Krishti, edhe qengji që u vra pa faj, që për ne flijoj trupin me pastërti të ndorme. O flije denjë dhe qiltër, nga cila u shem ferri, turma e robruar çlirohet, vlerat e jetës po kthehen. Ngrihet Krishti Zot prej varrit, kthehet fitues nga humnera, tiranin e vëndër pranga dhe hap dyert e parajsës. Për herë ti rofsh ndërmendje, o Krisht gëzimi i Pashkëve, dhe me hirë të rilindur në triumfin tënd bashkona. Jezus ty të qof lavdia, që shndrit me mundje të vdekjes, bashkë me atin e me shpirtin, ndër gjithë shekujt burim jete. Amen. Antifona e parë. Maria Magdalene dhe Maria tjetër shkuan për të parë varrin për të nderuar trupin e varrosur, por nuk e gjenë Zotin, aleluja. Psalmi 110. I tha Zoti, Zotit tim, rrinë në të djathtën time, derisa ti vë armiqtë tu, shtroj për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do ta shtrinë nga Sioni, sundo me disë armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet, në ditën e fuqisate, në shkëlqime të shenjta, nga krarori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, asesis do të pendohet, ti e prift për amshim, në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathën tënde, i dërmon mbretrit ditën e zemrimit të vetë. Në ultim uj do të pi prej përrojt, prandaj lart do ta ngrej kokën. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Maria Magdalene dhe Maria tjetër shkuan për të parë varrin, për ta nderuar trupin e varrosur, por nuk e gjenë Zotin. Aleluja. Antifona e dytë. Ejani e shikoni vendin ku që vënë Zotria së vdekuri, aleluja. Psalmi 114:1-8. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shitrorja e ti, Izraeli zotrimi i ti. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapazi, malet kërcyen si desh, kodrat, por si qenë gjadelesh. Shpate o det që ike, e ti o Jordan që u ktheve prapazi, ju o male pse kërcyet si desh, e ju o kodra, por si qenë gjadelesh. Dridhu o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së hyjit të Jakobit, që shëndëron shkëmbin në lëqen ujrash, edhe qetën në burim ujit të gjallë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Ejani e shikoni vendin ku që vën Zotria së vdekuri. Aleluja. Antifona e tretë. Thot Zoti, mos kini frik, shkoni e lajmroni vëllezrit e mi të shkoj në Galile, atje do të më shohin. Kënga kraso librin e zbulesës, kapitullin 19:1-7, dasma e qengjit. Aleluja, shëlbem lavdi dhe pushtet hyjit ton, sepse gjyqet e tia janë të vërteta dhe të drejta. Aleluja. Aleluja,
Lavdëroni hyjin ton të gjithë shërbëtorët e ti. Të gjithë ju që druani, të vegjël e të mëdhenj. Aleluja. Aleluja, mbretron Zoti. Hyj ynë i gjithë pushtetshmi. Aleluja. Aleluja, le të galdojmë e të brohorasim. Dhe t'i japim lavdi atij. Aleluja. Aleluja, sepse erdhi dasma e qengjit. Gati është nusja ti. Aleluja. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Thot Zoti, mos kini frikë, shkoni e lajmroni vëllezrit e mi të shkoj në Galile, atje do të më shohin. Leximi i shkurtër Hebrejve kapitulli 10, rreshtat 12 deri 14. Krishti, duke pas kushtuar për mëkate vetëm një flitë të vetme, ri përgjithmonë në të djathtën e hyjit. Dhe qysh atëherë, pret vetëm që armiqtë të tij të vihen shtroje këmbëve të tija. Dhe vërtetisht, me një kusht të vetëm, i përsosi për amshim të shenjtruarit. Kjo është dita që e bëri Zoti, aleluja. Të gëzohemi dhe të galdojmë, aleluja. Kënga ungjillore Magnificat. Në mbrëmje po të asaj dite, ndërsa dyert të shtëpis ishin të mbyllura, erdhi Jezusi, zuri vend midis tyre dhe u tha, paqja me ju, aleluja. Kënga e Virgjës së Lumes sipas Lukës Ungjëlltar kapitulli i parë, lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im e harej i brohorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtorën e vetë të përvuajt. Qëse që tani të gjitha breznit do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyji i gjithë pushtetshëm. I shenjtë është emri i ti. Mëshira e ti, brezni më brezni, për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin çto han. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vet, duke sill në mend mëshirën. Si u apati premtuar e tërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashë për gjithmonë e jetës. Amen. Në mbrëmje po të asaj dite, ndërsa dyert e shtëpis ishin të mbyllura, erdhi Jezusi, zuri vend midis tyre dhe u tha, paqja me ju, aleluja. Lutjet e besimtarve. Me plot shpresë t'i brohorisim Krishtit, Zot, i cili vdiq, u ngjall dhe gjithmonë ndërmjetëson për ne. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. O Krisht, dritë dhe shpëtim i të gjithë popujve, flakën e shpirtit tënd zbraze në ne, të cilët e kumtojmë ngjalljen tënde. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. O Jezu Krisht, bëj që Izraeli në ty ta njohë shpresën e vet dhe mbar toka të mbushet me lavdin tënde. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. Na ruaj në bashkësi me shenjtrit e tu dhe na lejo që një ditë së bashku me ta të pushojmë nga mundimet dhe vuajtje tona. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. Ti e munde armikën vdekje, rëzoje në ne armikun tënd, që të jetojmë në ty. Fitimtarin e pavdekshëm. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. O Krisht shpëtimtar, ti duke u bëri dëgjueshëm deri në vdekje, u madhërove në të djathtën e atit. Lëshoj vëllezrit tan në mbretrin e lavdisë sate. O mbret fitimtar, dëgjoje lutjen ton. Ati ynë që je në qiell, u shetrofte emryt, ardh mbretria jote, u bëft vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona si falim ne fajtorët tan,
e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti në ditën e sotme na hape derën e jetës së pasosur, në saje të fitores e birit të në bivdekjen. Bëj po të lutemi, që ne të cilet po e kremtojmë gjallën e Krishtit, të na përtri shpirti shejt, e të ngjallemi së bashku me Krishtin në dritën e jetës së pasosur, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekoft, na ruajt prej çdo së keqeje dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.